Studentë u vendosën para parlamentit duke kërkuar përmbushjen e 8 kërkesave që i kanë drejtuar qeverisë Rama, ndërkohë që zhvillohej seancë plenare. E teksa thirrjet e tyre i drejtojnë kryeministrit, vetë Rama nga kuvendi pranoi se revolta studentore ishte shuplak ndaj qeverisë, por tha se kërkesat e studentëve duhen dialoguar. E para protesta i dha një shuplak qeverisë. E dyta protesta i dha një grusht opozitës. Dhe e treta protesta i dha një shpresë shoqërisë. Shoqëria kërkon zgjidhje. Dhe shoqëria nuk mund ta pranojë që zgjidhja mund të vijë me porosi nga doktoresha e shkencave Monika Kryemadhi, nga profesor Lulzim Nziu apo nga profesor Qorri. Zgjidhja vjen me dialog. Opozita kërkon vetëm bllokim të zgjidhjes, sepse kërkon që të nxjerrë gështenjat nga zjarri duke futur studentët në qosokak. Qeveria zgjidhjen e ka dhe do ta jap me dialog. Me dialog. Pse na duhet dialogu? Për shembull, pika për, ka një pika aty që thot vetingu i titujve. Ne kemi një plan si duhet bërë kjo. Duhet rënë dakord për planin. Kryeministri madje vijoi mëtej duke thënë se salla është në dispozicion për studentët. Pra qeveria, është e gatshme t'i zgjidhi një për një, janë të ftuar në çdo moment, edhe këtu, në këtë sallë. Nëse dëshirojnë që të diskutojnë hapur në sy të gjithë opinionit publik, lidhur me të 8 pikat e tyre, por edhe më shumë se kaq, kjo sallë është dispozicion. Dhe faktikisht, opozita reale e vendit sot, janë dha studentë që kanë vendosur të grenë krye kundër një sistemi brenda universitetit që i ka marrë ata peng. Dhe në të njëjtën kohë na kanë dhënë një shuplak për të na shkundur dhe për të na bërë që t'i hapim sytë më shumë dhe t'i fokusojmë sytë më shumë. Ndërkohë Rama sërish vijoi duke ju thënë: unë dua të jem pjesë e protestës në vazhdim, ajo mund të mbaroj në rrugë, por duhet të vazhdoj si një rjet i strukturuar, si ata që kërkojnë zgjidhje ekonomike dhe futen në një sistem kur nuk kanë dinjitet.